Në tryezën e sotme, drejtësia në zgjedhjet parlamentare 2014 të organizuar në qytetin e Pejës e ku përveç institucioneve në nënshkruse të memorandumit të bashkëpunimit morën pjesë dhe përfaqësues të subjekteve politike, kandidat garues në zgjedhje dhe pjesëtar të shoqërisë civile, tema boshte trajtimit dhe porosia e qartë nga anë e përfaqësuesve të institucioneve të përkushtuara për ruajtjen e votës së qytetarit, u rikonfirmua se do të jenë të pa kompromis në cilin do rast që paraqitet shkelja të drejtave të qytetarit lidhur me votën e lirë. Pa dallim para gjatë dhe pas procesit zgjedhor, çdo parregullsi do të atakohet fuqishëm, u tha në tryezë, ndërsa rezultatet nga angazhimi dhe përkushtimi i gjithë pjesëmarrësve në zgjedhjet e vitit 2013 tregon se kur duam mund të organizohemi si shoqëri dhe ruajmë imazhin e vendit në mënyrë që mos të ndodhin parregullsi sikurse në zgjedhjet e vitit 2010. Zgjedhje me përplot parregullsi, ndërsa 1600 komisioner ishin implikuar në abuzim të votës së qytetarëve. Po ndalen vetëm të zgjedhjet e vitit 2010, në të cilat vërtet pati probleme serioze në mbarvajtjen e tyre, sepse u cilësuan pra si zgjedhje ku pati vjedhje industriale të votave nga militantë të partive politike të cilët ishin të pozicionuar në pozitat e komisionerëve të partive politike. Pra ajo që ka ndodhur në vitin 2010, e kemi parë të gjithë dhe e kemi parë një reagim të institucioneve të drejtësisë, i cili nuk ka qenë shumë adekuat, për shkak se roli i këtyre institucioneve nuk ka qenë proaktiv në parandalimin e këtyre vjedhjeve, por ka qenë pra një reagim i cili është bërë pasi ka ndodhur krimet, sepse janë akuzuar pra mbi 1600 persona të cilët janë përfshirë në manipulimin e zgjedhjeve të vitit 2010. Sidoqoftë, edhe ky rezultat i organeve të ndjekjes ka dhënë rezultatet e veta, sepse janë pra 1600 familje të cilat kanë ndenjur vazhdimisht në ethe për fatin e familjarëve të tyre, pra për veprat të cilat i kanë kryer. Dhe pas zgjedhjeve të vitit 2010 i patën vitin e kaluar zgjedhjet lokale të vitit 2013, në të cilat shumë pak pati parregullsi, sepse këto institucione për herë të parë pra dëshmuan një rol shumë proaktiv, duke punuar shumë a shumë në parandalimin e krimeve të zgjedhjeve, sesa në pjesën e luftimit, sepse për këtë edhe nuk pati shumë nevojë. Por edhe në ato raste ku pati nevojë, pra ka pas reagime shumë adekuate sesa herave të kaluara. Ne edhe në zgjedhjet 2013 kemi garantuar të do ta mbarvojmë procesin zgjedhor, dhe do të jemi ata të cilët që nga momenti i hapjes së fushatave para zgjedhore deri në përfundimin e procesit zgjedhor do t'i akuzojmë dhe do t'i ndëshkojmë të gjithë ata të cilët e kanë përdorur drejtën e votimit si votën e qytetarit, e cila është e shajt dhe është demokratike. Mirë po, nëse në zgjedhje 2013 kemi garantuar dhe kemi mbajt këtë fjallë, ju garantojmë sërish nga kjo tryezë se tani roli i prokurorit të shtetit në bashkëveprim me policinë e Kosovës do të jetë edhe më i fuqishëm. Ne do të vazhdojmë me të njëjta trende dhe me të njëjtat procedura të harmonizuara ndërmjet veti, që të gjitha ata të cilët në çfarëdo mënyre e kesh përdorin drejtën e votimit, e kesh përdorin votën e lirë të qytetarit, do të pallafaqohen shumë rrept me ligjin dhe forcën e ligjit. Ju them sinqerisht se në bazë të procedurave standarde të veprimit, parim kryesor i prokurorit të shtetit është ndalimi, arrestimi dhe automatikisht kërkesa ushtruar nga ana prokurorit të shtetit pranë gjykatës kompetente për të caktuar paraburgimin ndaj keqbërësve apo keqpërdoruesve të drejtës së votimit. Se shka prokurori i shtetit ka organizuar për zgjedhjet 2014, ju them në pika të shkurta, data 8 qershor për sistemin prokurial është ditë pune. Ne do të punojmë që nga mëngjesi i orës 7 prej kur hapen kutitë e votimit dhe do të vazhdojmë deri në të nesërmen e datës 9, kur bëhet edhe numrimi i votës së fundit pranë qendrave të numrimit të votimit. Do të punojmë me dy ndryme. Në dispozicion i kemi mbi 100 prokuror dhe 300 staf mbështetës, punonjës të cilët janë në kuadër të prokurisë së shtetit, të cilët janë të bashkëvenduar së bashku me policinë e Kosovës dhe të cilët do të zbatojnë të gjitha urdhrat të cilat vijnë nga prokurori i Kosovës në momentin kur dyshohet të manipulohet në çfarëdo mënyre me votën e lirë të qytetarit.
Prokuroria Themelore, Departamenti për Krime të Rënda në Peri, si në zgjedhjet e kaluara lokale të cilat janë marrë vitin e kaluar, po ashtu në zgjedhjet nacionale të cilat do të mbahen me datën 8 qershor të muajit tashëm, është e përgatitur, do të thotë është e angazhuar me kapacitetet plota. Në secilën komunë, të cilën e mbulon Prokuroria Themelore në Peri, do të thotë në komunat Istok, Klin, Deçan, Junik dhe Peri, janë të angazhuar në secilën komunë ka një prokuror me staf mbështetës, do të thotë staf administrativ, ndërsa në komunën e Peris kemi paraqitur të kemi 2 prokuror, të cilët do të jenë të angazhuar që nga fillimi kur të hapin qendrat e votimit dhe deri në përfundimin e gjitha qendrave të votimit dhe bëhet numrimi i votave. Nga praktika zgjedhjeve të kaluara lokale, të cilat janë marrë vitin e kaluar, në territorin që mbulon kjo prokuri, kemi pasur falë vendisimit edhe të komisionerve edhe të popullit përgjithësi, kemi pasur shumë pak raste manipulimit me votën e qytetarit. Do të thotë kemi pasur kryesisht 5 raste, të cilat i kemi proceduar me procedurë urgjente në gjykatë, kështu që shpresojmë dhe besojmë që edhe në zgjedhjet nacionale, të cilat do të marrin me datën 8 qershor, do të kemi një situatë, një klim shumë të mirë të votimit, edhe nuk do të përballen me ndonjë rast, po që se dikush tenton, ne do të veprojmë, do të thotë do të ndalojmë persona të cilët manipulojnë me votën e qytetarëve e pastaj rastet me procedurë urgjente do të procedojmë në gjykatën themelore në Peri. Policia e Kosovës do të mbështetet rreptësisht në një parim të zero tolerancës ndaj çfarëdo abuzimi dhe keqpërdorimi dhe shkelje të ligjit gjatë tërë procesit zgjedhor duke filluar nga periuda e para zgjedhjeve, gjatë zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve të si vjeme parlamentar. Policia Kosovës në aktivitetet e planifikuara dhe ndërmarura deri më tani për sigurimin e proceseve të zgjedhjeve, ka dëshmu se është profesionale dhe me sukses implementon obligimet ligjore që i takojnë sa i përket proceset në fjallë. Edhe për këtë proces zgjedhor, Policia Kosovës me kohë ka filluar gjitha përgatitjet e nevojshme policore për mes hartimit planeve operative, për ofrimin e sigurisë në të gjitha fazat e procesit. Qëllimi strategjik i planifikimeve policore është siguria e përgjithshme në Republikën e Kosovës, mirëmbajtja e rani qëtësisë dhe sigurisë publike, dhe posaçërisht e rëndësishme për tryezën e sot me zbatueshmëria e ligjit. Më pastaj, sigurimi me shtim të masave në perimetre të caktuara ku është përgjegjëse për të garantuar rënë qetësi dhe siguri publike, si dhe siguria në përcjelljen e materialit senzitiv dhe jo senzitiv zgjedhor. Sfida e parë që ka gjykuar ka qenë që akt akuzet janë ngritur në mënyrë direkte, pa u zbatu hetimet, kështu që nuk ka pasur shënime të plota për përkryesjet e veprave penale. Edhe tjetra është që nuk ka qenë dispozitivi akt akuzës i precizuar ashtu si duhet, ku nuk është përcaktuar mënyra individuale përgjegjësia së cilit kryesëresi penale. Nuk është përcaktuar se cilave parti sa vota ju kanë lidhë. Për atë arsye edhe disa lanë që ka përfunduar gjykata komunale, në vërtetë të qartë, themelore, janë kthyer në rigjykim nga gjykata apelit, me qenë se kanë kërku precizimin konkret të secilit aktet e atyne manipulimeve. Svi tjetër ka qenë që kove auditimet që janë ba, nuk janë nënshkru nga kryetari i auditus, ka auditusi dhe nënshkrimet janë ba vetëm, është dha nënshkrim, nuk kanë qenë emnat e plotë, kështu që rrasi kur është praqit që dikush të merë në pytje nga ta për si si dëshmitarë në gjukatë, nuk kanë ditë se kujti drejtonë dhe qka ti drejtonë. Gjukata ka vepru gjitha lanë të jonë veprim, edhe është dërgu për se cilin lanë veç e veç Komisionit Qendror të zgjedhjeve, që të nëvronë votat dhe përcaktohet se sa votat cilit parti ju janë vjedhur, mirë po drejt tani nuk ka rezultate, nuk kemi përgjegje. Gabimi tjetër që është bënë në ngritjen e akt akuzave është se akt akuza është ngritur lista që janë marrë nga Komisioni Komunal Zgjedhor, për komisioner, në shumë në rrasë se ka pësu ndrymën në momentin i fundit, janë ndru komisioner edhe janë akuzu persona që kanë qenë fare prezent në, s'kanë qenë aktër të atë në zgjedhjeve.
Tani kërkojmë nga këto zgjedhjet e 2014-it nga prokuroria edhe nga policia që këto sa sot maksit i evitojnë, akt akuzat janë precizuar me ato pyetëtar të kriminalistikës kush kur si dhe çka, edhe të vit kompletuar në mënyrë që procedohet edhe mos na ndodhë kjo që na ka ndodhur vitin 2013. 2010 vërtet. KQZ-a pas shpalljes së datës së zgjedhjeve të 8 qershorit 2014 ka hartuar planin e vet operacional, plani i cili është duke u zhvilluar sipas dinamikës dhe aktiviteteve të paraqitura. Unë do t'ju elaboroj vetëm disa aktivitete që janë shumë të rëndësishme për këtë rrugë, edhe pse po them përkundër afatë shumë ngjeshra për KQZ-n, ne jemi duke arritur që gjitha afatet i kryejmë në mënyrë shumë profesionale. Jenë emruar komisionet komunale në 38 komunat e Kosovës, edhe KQZ-a për këto komisione komunale ka mbajtur trajnime. Sot, dhe me thonë, kur jemi këto veç, është bë hedhja shorteve, hedhja shortit, për 31 subjekte politike të cilat do të renditen në fletë votim, me gjithse e prafërsisht 1236 kandidatë të cilat garojnë për ulëse për kuvendin e Kosovës. Jemi në fazën finale të prokurimit me gjithë materiale sensitive dhe jo sensitive, materiale cili do të përdoret për këto zgjedhje. Nesër do të përfundojë periudha shërbimit të votuesve. Me datën 28 maj do të fillojë edhe periudha fushatës zgjedhore për subjektet politike. Gjithashtu edhe me datën 25 maj, me 28 maj do të bëhet certifikimi i listës për dëmtarët e votuesve. Jemi në fazën e kompletimit të nominimeve, gjitha propozimeve që vinë nga subjektet politike për këshillat e vendvotimeve, të cilat faktikisht KQZ-a pas një procesit verifikimit që do të bëhet edhe nga zyrtarët lart komunal zgjedhjeve edhe nga KQZ-a, do të nominohen të gjithë këshillat e vendvotimeve për zgjedhjet e 8 qershorit 2014. KQZ-a gjithashtu për këshillat e vendvotimeve do të hartojë një udhëzues edhe këtë vet në të cilin udhëzues do të specifikohen gjithsej 19 veprat penale të paraqitura në kodin penal të Kosovës për veprat penale kundër procesit zgjedhor. Paneli zgjedhor për ankesa parashëse do të punojë me kornizën aktuale, që domethënë është ligji i vjetër, jo me ligjin e ri. Si institucion i pavarur, paneli zgjedhor për ankesa parashtresa është i përkushtuar, është përgatitur që ta përballojë këtë proces zgjedhor të 8 qershorit me sukses. Paneli zgjedhor është një institucion i pavarur i përhershëm i cili do të vendosë të gjitha ato ankesa dhe apele të lejuara që i përkasin procesit zgjedhor. Mundësia e ankesës apo e ankimimit është një mekanizëm mjaft i rëndësishëm me të cilin të gjitha ata votuese, subjekte politike, përfaqësuese subjekte politike, trupa zgjedhore, komisioner e të gjithë të tjerë që të bëjnë përpjekje apo pretendimet e tyre për paraqitësitë e mundshme që do të ndodhin gjatë procesit zgjedhor që ti korrigjojnë me paraqitjen e atyre ankesave. Mendoj që ankesat duhet të kenë një përmbajtje sa më të mirë, sa më kualitative. Mendoj që nuk kemi nevojë që të tregojmë se si duhet bëhet ankesa. Një ankesë, mendoj që të gjithë jemi të vetëdijshëm që merrem me këtë proces apo me këtë garë, që të ketë të gjitha elementet, të ketë dëshmi, të ketë adrese ku mund të gjenin ato dëshmi, të jetë në shkruar, dhe mund që t'i plosojnë të gjitha ato kriterë në njërë që të mos hedhen poshtë si të palejuara gjitha ato ankesa. Afatet të gjithë i dini, por me gjitha të vlen që t'i përmenim janë 72 orë prej momentit të ndodhës një shkelje supozuar sa i përket gjitha fushatës edhe pjesëve tjera kundërsa për ditën e votimit, numërimit të rezultate edhe në qenë numërimit afatet janë 24 orë. Përfaqësues të subjekteve politike pjesëmarrës në tryezë për kushtimin e institucioneve të drejtësisë për mbrojtje të votës e cilësojnë të një rëndësie të veçantë, ndërsa zotohen se do të kontribuojnë edhe ata vetë si subjekte politike që ta ndihmojnë këtë proces. Shqetësuese për përfaqësues të subjekteve garuese në zgjedhjet e 8 qershorit u potencua ligji vjetër i zgjedhjeve, si dhe dukuria nga fushatat zgjedhore paraprake e vendosjes së posterve dhe materialeve tjera propaganduese, të cilat në shumicën e rasteve ishin shkasja ankesave të shumta të subjekteve politike dhe vendosja e tyre vende pa vend gjithandej vendit. Tryeza e radhës organizohet në qytetin e Ferizajt me 2 qershorë.